Është shumë me rëndësi ta theksoj faktin që organizimi i javës evropiane të sportit, bashkëpunimi i Ministrisë me Komitetin Olimpik të Kosovës, me federatat e sporteve të ndryshme, por të njëjtën kohë me klubet të ndryshme, ka bërë dhe është dëshmia më e mirë se një bashkëpunimi i mirë mes organeve shtetërore, siç është këtë rast Ministria dhe Komitetit Olimpik, federatave, klubeve, e masovizon dukshëm sportin në Kosovë, edhe për faktin që nga statistikat që ka Ministria, Komiteti, federatat, një numër shumë i ultë i trive tani qytetarëve tonë marrin pjesë sport, dhe kjo natyrisht na bën neve gjithë që të bashkohemi, të koordinohemi, të jemi bashkë, që edhe dokumentet tona strategjike, strategjia sportit, ligje për sport, të kenë ndryshime dhe objektivë qartë, të kenë ngritjen e pjesëmarrjes ose ngritjen e përqindjes së trive dhe qytetarëve tonë në aktivitetet sportive. Dhe unë si minister, edhe gjitha federatat, edhe Komiteti Olimpik si ombrellë gjitha sporteve në Kosovë, do të jemi fuqishëm të angazhuar që gjatë vitit 2019, që të gjithë bashkarisht të punojmë që edhe qytetarët tonë edhe territori të jenë pjesë e aktiviteteve sportive në mënyrë që ta ngrisim përqindjen e gjithëve në aktivitetet sportive. Secili klub sot do të mundohet që të jetë sa më atraktiv për juve dhe ju keni të drejtën e përzgjedhjes së sportit. Me rëndësi është ta zgjidhni një sport apo mundeni në këtë fillim edhe 2-3 sporte të zgjidhni më vonë të përcaktoni për cilën sport do të keni më shumë suksese, por më rëndësi është të merrni me sport. Benefitet nga të marrërit me sport janë të jashtëzakonshme. Është e konstatuar se fëmijët që merren me sport mësojnë më tepër. Prandaj duam që ju të bëni edhe nxënës të mirë, edhe të shkallët dhe i los edhe arsimtarët edhe prindrit që të orientojnë fëmijët e tyre në drejtim të sportit dhe në këtë drejtim shprehem konsideratën dhe respektin ndaj të gjithë juve për angazhimin që fëmijët tanë të jenë të shëndetshëm, por të jenë edhe nxënës më të mirë. Interesimi janë zakonshëm për sportin e handballit. Onë për shama ta shërë si bujna oficiri. Ti duesh me? Duesh me Bravo. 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 Brav